Sulmi në Paris nuk ishte një sulm drejtuar vetëm francezëve, një sulm drejtuar vetëm ndaj Francës. Ishte një sulm, një agresion barbar ndaj gjithë botës civilizuar, ndaj lirisë së të gjithë popujve të botës, ndaj solidariteti, jo vetëm që është i domosdoshëm, por edhe konfirmon angazhimin e përbashkët në fitoren përfundimtare mbi këtë të keqe të madhe të përbotshme. Rreziku i ekstremizme dhe i terroristëve nuk përjashton asnjë popull të lirë, asnjë shoqëri demokratike dhe asnjë vend që përçon civilizimin, përparimin, tolerancën dhe bashkëtesën. Prandaj, në këtë kontekst, edhe Shqipëria, si një vend që promovon këto vlera të mëdha të njerëzimit dhe të botës, të cilat konvergojnë të gjitha tek liria, nuk mund të përjashtohet nga agresioni i mundshëm i grupeve terroriste, por kam konstatuar dhe kam vlerësuar të gjitha masat e marra nga agjensitë lizbatuese të shtetit shqiptar, të cilët janë plotësisht angazhuara me kapacitete profesionale dhe në partneritet të ngushtë me aleatët tanë, përfshirë dhe Francën, për ta përballuar me shumë sukses. Kjo është një betejë shumë e madhe, është një betejë globale dhe Shqipëria ka luajtur dhe do vazhdoi luaj rolin e saj të rëndësishëm në fitoren përfundimtare, siç e kam shprehur edhe më parë, të lirisë mbi dhunën dhe të civilizimin mbi terrorin.